Damjan Gjiknuri infektohet me COVID-19. Drejtuesi i politikës së Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës e ka konfirmuar vet lajmin për infektimin nga koronavirusi. Nëpërmjet një statusi në Facebook, deputeti Gjiknuri i thotë se ka filluar trajtimin mjekësor në kushtet e shtëpisë dhe se gjendja e tij shëndetësore është e stabilizuar. Të nderuar miq, pas testimit për COVID-19 rezultova pozitiv me simptoma të lehta. Në përputhje me protokollin shëndetësor kam filluar trajtimin mjekësor në kushtet e karantinimit. Gjerastin të ubojthiri e të respektoni maksimalisht këshillat e autoriteteve shëndecore, si mbajtja e maskës, distansa sociale dhe larja e duarve, Ju uroj të gjithve shëndet, shkruan gjik në Facebook. Edhe në në kryetari Lëvizje Socialiste për Indegrim Petrit Vasili ka rezultuar me COVID-19, nuk dhjetë ende gjendja e ti, dërsa po mërë trajtim të specializuar në një spital privat. Pas i rezultoj pozitiva, ishtë karantinuar në shtëpi dhe ka marë trajtim atje, dërsa së fund mësohet se ndodhet në spital. Kujtojmë se Vasili nuk është i vetmi që është infektuar me COVID-19 në Lëvizjen Socialiste për Indegrim, dërsa ka qene prekur edhe ishtë deputetja Nora Malaj. Malaj njoftoj se ishte e prekur më 7 gusht, dërsa ndodhej në ditën e 16 të karantimit në gjendje të mirë. Kujtojmë se pakok më parë nga COVID-19 janë prekur edhe ishtë deputeti Vlorës Fatmir Toqi, si dhe deputeti Edmond Deka, nga koronavirus janë prekur edhe drejtues të institucioneve në Vlorë, si dhe zyrtar të administratës shtetërore dhe vendore.